Gjykata e lartë nis procedurat për zëvendësimin e kandidatëve të KLG-s pas shkarkimit të disa prej tyre nga procesi i vettingut. Në mbyllje të sezonit gjyqësor në datë 31 korrik, Gjykata e lartë ka shpallur njoftimin në lidhje me kandidatët për Këshillin e lartë gjyqësor nga gjykatat e apelit jashtë Tiranës. Në mbështetje të nenit 9 të ligjit për organet e qeverisjes të sistemit të drejtësisë, Gjykata e lartë ka shpallur thirrje në paraqitjen e shprehjes interesit për gjyqtarët e gjykatave të apelit jashtë Tiranës për të paraqitur kandidaturën për të zgjedhur në pozicionin e antarit të KLG-s. Sipas njoftimit, gjyqtarët e interesuar duhet të paraqesin kërkesën dhe dokumentacionin në Gjykatën e lartë brenda datës 15 shtator 2018, me qëllim që më pas të nisë procedura e përzgjedhjes. Ora News mësoi se kjo shpallje ka të bëjë pikërisht me faktin se gjyqtari që ishte zgjedhur si kandidat për KLG-n nga apelet jashtë Tiranës, Besim Trezhnjeva, u shkarkua nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit pasi nuk kaloi vettingun. Largimi i tij nga detyra mori vendim të formës së prerë pasi u lan fuqi dhe nga Komisioni i Posaçëm i Apelimit me vendimin e datës 26 korrik. Menjëherë pas këtij vendimi, Gjykata e Lartë ka shpallur kërkesën për shprehje interesi nga kandidatë të tjerë, me qëllim që në shtator të bëhet përzgjedhja. Formimi i KLG-s, KLP-s dhe KD-s është hapi i radhës që po mban ende të bllokuar formimin e organeve të reja të sistemit të drejtësisë. Është pikërisht neni 9 i ligjit për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë që ngarkon Gjykatën e Lartë të shpallë thirrjen për paraqitjen e interesit, jo më larg se 4 muaj nga mbarimi i mandatit të antarëve të KLG-s. Vettingu deri tani ka shkarkuar disa prej kandidatëve të përzgjedhur më herët për Këshillin e Lartë Gjyqësor, Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe Këshillin e Emërimeve në Drejtësi, duke futur në ngërç formimin e këtyre organeve të reja të drejtësisë.